Afrika e Jugut ndaloi shpërndarjen e vaksinave të AstraZeneca-s që luftojnë COVID-19, pasi të dhënat e një studimi të ri treguan se ajo ofronte mbrojtje minimale kundër rasteve të lehta të smundjes të shkaktuara nga një variant dominues i koronavirusit në vend. Lajmi ishte një goditje për Afrikën e Jugut, ndërsa vendi ka pasur më shumë se 46.000 vdekje nga virusi prej fillimit të pandemisë. Studiuesit e Universitetit të Witwatersrand në Johannesburg dhe atit të Oxfordit thanë se vaksina AstraZeneca siguronte një mbrojtje minimale kundër infeksioneve të lehta apo mesatare në mesin e trive të shkaktuar nga jashtëquajturi varianti Afrikës Jugut. Të dhënat e studimit nuk janë shqyrtuar ende nga ekspertë të tjerë të fushës. Por ministri britanik i shëndetësisë tha se studimi sugjeronte se nuk ishte prova që vaksina nuk ishte efektive në parandalimin e shtrimeve në spital, rasteve të rënda si dhe vdekjeve. But you may have seen yesterday doing a number of broadcast interviews. Ju mund ta keni parë dje gjatë një numri intervistash profesoreshën Sarah Gilbert. Ajo nuk tha asgjë që mund përbënte shqetësim, se vaksina nuk ishte efektive kundër formave të rënda të smundjes, shtrimeve në spital apo vdekjes nga virusi. Në të vërtetë kjo është gjëja kryesore që ne po kërkojmë të trajtojmë në këtë pikë ku ndodhemi. Ne kemi nevojë për të shpëtuar jetë. Ne duhet të parandalojmë njerëzit që të preken nga format e rënda të smundjes. We need to save lives. We need to prevent people getting this illness severely. Ndërkohë ministri francez i shëndetësisë tha të hënën se ai vazhdonte ta mbështeste vaksinën e AstraZeneca-s, duke argumentuar se siguronte mbrojtje të mjaftueshme kundër pothuajse të gjitha varianteve të virusit. Sipas tij, të paktën 99% e varianteve që qarkullojnë aktualisht në Francë nuk kanë asnjë ngjashmëri me ato të Afrikës Jugut. Ministri u patë tek merrte vaksinën në një nga qendrat e vaksinimit në qytetin Melun, në rajonin e Parisit. Donc encore une fois nous faisons tout ce que nous pouvons, mais vraiment toutes les mobilisations des scientifiques. Po bëjmë gjithçka që mundemi, duke mobilizuar të gjithë shkencëtarët, institucionet biologjike, spitalet, autoritetet shëndetësore rajonale, për të kufizuar sa më shumë të jetë mundur për hapjen e variantit të Afrikës Jugut. Sot unë vazhdoj të rekomandoj që punojësit e shëndetësisë, sikurse bëjnë të gjitha vendet europiane, të vaksinojnë popullatën me vaksinën e AstraZeneca-s, e cila mbron ndaj të paktën 99% varianteve që qarkullojnë në të gjithë vendin. Ndërkohë të dielën, kompania farmaceutike AstraZeneca bëri të ditur se po punonte për prodhimin e një tjetër vaksine që do të ishte më efektive kundër variantit të Afrikës Jugut dhe pret që të ofrojë rezultate mbi këtë çështje në vjeshtën e këtij viti.